prevalimi interesave koruptive dhe klienteliste të një ish ministre dhe deputete e Trilindjes mbi kushtetutën, që në nenin 70.3 sankcionon se deputetët nuk mund të kryejnë asnjë veprimtari fitimprurse që buron nga pasuria e shtetit apo e pushtetit vendor dhe as të fitojnë pasuritë të këtyre. Kjo provoj se për Edi Ramën kushtetuta është një letër pa vlerë. Në këto kushte, kur Shqipëria siç me të drejtë konstatoi edhe prestigjioza gjermane Der Spiegel është kthyer në një autokraci të dominuar nga aparatet e drogës dhe mafia, i bëj apel Komisionit të Venecias të refuzoj kurthin e Edi Ramës për të sikuar puçin shumë të rëndë ndaj kushtetutës që kreu në kuvend. Njëkohësisht, paralelisht me degradimin e shtetit të së drejtës, ecën edhe degradimi i ekonomisë. Borxhi publik i Shqipërisë është në kushtet më të pafavorshme dhe ky është një alarm që duhet të shqetësoj çdo shqiptar. Në krahasim me vitin 2013, kur Rilindja erdhi në pushtet, borxhi publik në miliard euro është rritur me rreth 2.1 herë, ose nga 6.3 miliard euro në vitin 2013, ka shkuar në 13.3 miliard euro në vitin 2023.